Politikanët shqiptarë kanë marrë mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i takon çështjes së pronave dhe reformës zgjedhore. Kjo është konfirmuar pas takimeve që kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu dhe deputeti PD-s Dashamir Tahiri kanë zhvilluar me kryetarin e Kongresit Amerikan John Bohener, si dhe me kongresmen të tjerë të Senatit Amerikan. Forcimi i reformave demokratike në Shqipëri, forcimi i institucioneve, respektimi të drejtës së pronës private si e drejtë themelore, është një detyrim që shteti shqiptar duhet të përmbush për të ecur përpara. Ky është mesazhi i përcjell nga të gjitha takimet e Mediut dhe Tahirit në Washington.